që 4 vite e kryej atë punën në shtrat regulisht me dhëndrin tim 22 vjeçar. Unë jam 23 vjeçe, por tani që dhëndri im ma derdhi brenda, kam rënë pikë të hallit. Dhëndri është I fiksuar pas trupit tim, mbaron pas gjokseve të mija. Ajo puna në shtrat me mua I bëhet aq shumë sa që po t'i thuash çdo ditë ai vjen dhe më përmbledh në shtrat. Por çdo gjë filloi nga inati e pastaj vazhduam nga kënaqësia. Kur vajza ime u bë 18 vjeçe, na tregoi që donte të fejohej me një djalë të klasës. Unë nuk isha dakord, ndërsa burrit nuk I bëhej vonë. E dija që ajo, po të martohej, nuk do e vazhdon të fakultetin dhe nuk doja që vajza ime të mbeste pa shkollë. Por dhëndri që atëherë me ka marri natë, sepse unë nuk po ja jepja vajzen për grua. Përveç të tjerash, ai nuk me dukej fare serioz. Mendoja që do e linte vajzen time rrugëve dhe nuk do sillej mirë me te. E kështu, fejesen ju zjata për 4 muaj duke mos pranuar, e pastaj, duke me lutur vajza ime çdo ditë, u dorzova edhe unë. I thash në rregull, merre, por paç veten e qaf. Ato u fejuan dhe u martuan po atë vit, por dhëndri, nuk ishte fort në qef. Kur vinte mysafir tek ne, me burrin tim, fliste e qeshte, ndërsa mua, vetëm sa me kthente, ndonjë përgjigje të shkurtër. E dija që nuk donte të më shikonte të syt, nga që ja kam nxirr jetën para fejese. Por thash që me kalimin e kohës do I kalonte. Vajza ime vinte shpesh tek ne dhe me tregonte që ishte shumë e lumtur. Tashmë e dija që kisha bërë gabim që I kam kundërshtuar, por s'kisha ç'a të bëja, kohën nuk mund ta ktheja mbrapa. Por edhe ashtu me inat nuk mund të rrija me dhëndrin, prandaj u mundova t'i ofrohesha dhëndrit nga pak, duke I folur më shpesh e duke bërë shaka. I shkruaja edhe në telefon, dhe dhëndri im, pak nga pak, filloi që të qetësohej me mua dhe nuk me kishte edhe aq inat si me përpara. Në atë kohë, isha vetëm 38 vjeçe, isha shumë e re, dhe isha në vlugun e dëshirës për atë punën në shtratë. Por gjallë në bot nuk më shkon të mendja për dhëndrin tim. Ai ishte burri I vajzës ime dhe unë kur nuk mund të bëja atë punën në shtrat me atë. Ashtu mendoja atëherë. Por unë I shkruaja ati shumë shpesh, vetëm që të pajtoheshim një herë mirë, e mos të më mbante më inat. Por me sa duket, dhëndri e kishte marrë për tjetër gjë. Ati I kishte shkuar mendja që unë e pëlqeja të dhe doja ta bëja atë punën së bashku me të për atë shkak po I shkruaja, ashtu mendonte ai, dhe kjo gjë nuk ishte as pak e vërtet. Me kalimin e diteve, dhëndri filloi që gjatë bisedave të më kërkonte edhe foto, dhe unë I dërgoja foto normale, e pastaj, ai një natë me kërkoj një foto të zhveshur. Unë si aktheva fare mesajin, kishim qenë duke biseduar për fitness dhe për stërvitje, dërsa I me tha ma dërgoj një foto në brek të ta shoh trupin se sa ke nevoj për stërvitje. Dhe unë bëra sikur nuk e pash dhe e ndala atë temë. Por një ditë me shkruan dhëndri I pari, dhe me thot, sa po dola nga puna, I thash edhe unë sa po dola nga shtëpia
dhe jam duke I dhenë veturës. Bukur fare me tha dhendri, eja takohemi tek filan vendi dhe e pim nga një kafe. Unë e dija vendin se ku ishte, por asnjëherë nuk isha qenë. Miri thash, unë isha dhe shkova ta mama ty ku me tha ai. Dola nga vetura dhe kisha mbërritur për para dhendrit. Hyj brenda lokalit dhe shoh një recepcion. Aty ishte një vajzë. Me fali thash, po lokalin nga keni? Jo zonjë me tha, ne jemi vetëm hotel dhe kafene nuk kemi. Pas kam ardhë gabim, I thash asaj gocës dhe dola nga aty. Në atë moment, ja arriti edhe dhendri im. I thash ore I poshtër, ku me ke sjell këtu, sepse nuk ka lokal. Ka ka me tha dhendri, eja dhe shkojmë lartë e marrim një dhomë. Muhit qafe, I thash ati, se ti e din se qa të bëj. E hasi bën edhe ti, me tha ai. Eja një herë me mua lartë në dhomë, sepse me duhet të të them diçka të rëndësishme. Me tha mua dhendri. Po pse I thash, çfarë ka ndodhur? A është mirë vajza ime? Mirë janë të gjithë, me tha dhendri. Por eja, se diçka tjetër, dua të të them. E po miri thash, po ngjitemi. E morëm çelsin dhe u ngjitëm të dy në dhomë. Dhendri im e mbylli derën, e hoqi pallton dhe kollaren dhe filloi që të zbërthente të këmishën. Foli thash se me bëre me rak. E pastaj filloi dhendri duke ma lypur zogun dhe donte që ta bënte atë punën në shtrat me mua. Ai me lutej me çdo gjë që kishte, që vetëm ta lija një herë ta bënte me mua. Dikur, pas gjysë more, debati I thash atij. Ore e bëjmë, se ti nuk është do ma hash të gjithin, por me vjen gjuna për vajzën. Me gjuna është po ta bëja me një grua tjetër, me tha dhendri, me mirë me ty, që jenë në asaj se sa të shkoj me gratë tjera. Unë s'kisha më se qa e zjasja. Filova të hisha robat e mija, pa I thënë as po as jo. Ai, si I shkathe që ishte, mu lëshua sipër dhe me pushtoj me puthje të ashpra, të përziera me kafshime, I cili ma bëri trupin të gjithin me shenja. Ishte super I uritur për mua, nuk e kisha ditur këtë gjë, çfarë nuk me bënte, ma futi kokën të gzogu dhe s'ma lëshonte duke ma lepir e duke me kafshuar një kosisht. E pastaj, kur ma dha shkopin e ti në dorë dhe me tha, merë në gojë. Aty ai ma mundoj shpirtin, kur filloj të ja merja dhe ai ma shtynte shumë thellë në gryken time. Shkopi I ti me hinte deri në gurmaz, kulitesha e me shkonin syt lot. E pastaj ai më tha, hapi shalet se nuk duroj dot më. I hapa shalet dhe filloi që të ma fuste të gëzogu im si I tërbuar. Avash I thoja unë se s'jam mesuar kaq fort me burrin. Ai akoma me shumë I jepte dhe mashtin të thellë dhe me shkakton të një knajsi që nuk di që t'ju them. Kthehu tani mbrapsht, me tha dhendri, se duat të tafus në vithe. Jo I thash, por ai më rëmbeu me duar dhe ma rëshqiti shkopin brenda. Unë shtrengova buzën me dhem, sepse me dhim s'nin vithet shumë, por pastaj u mesova edhe aty. Ai nga mbrapa, mi kap të flokët me grushta, dhe nëse doni të ndigjoni historin dhe I në fond, bëjni video në like, a nëse nuk doni, bëjni subscribe.